Kryeministri Rama mbledh ministrat në Vlorë dhe bën bilancin e punës së 300 ditëve të para, diskutohen edhe objektivat për vitin e dytë të mandatit qeverisës. Opozita i kërkon prokurorisë të hetojë lidhjet e Taulant Ballës me biznesmenin Edmond Bego, 14 milion euro nga buxheti u fituar në shkelje të ligjit. SBA deklaron se nuk e përjashton korrigjimin territorial mes Serbisë dhe Kosovës, por palët duhet arrin marrëveshje. Haradinaj akuzon sërish Thaçin. Tjetër aksident tragjik të radhë në Saran, një çift të bashkëshortësh italian që lëviznin me motor përplasen me makinë, vdes gruaja, burri plagose të rënd. Instituti i Sigurimeve Shoqërore u kërkon emigrantëve të mos neglizhojnë kontributet për pensionin minimal, pagesat mujore janë të përballueshme për të gjithë. Mirdita zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 në ekranin e Vizion Plus. Qeveria është mbledhur sot në një takim jo informal në qytetin e Vlorës për të analizuar punën e bërë në 300 ditët e para të mandatit të dytë. Ministrat po prezantojnë bilancin e arritjeve të tyre në raport me objektivat e shpallura në shtator 2017. Vlerësimi që do bëhet për rezultatet pritet të ndikojë edhe në lëvizjet e mundshme në kabinet. Qeveria nisi këtë të premte punën për vitin e dytë të këtij mandati qeverisës. Në orën 10 të paradites, njëri pas tjetrit, të gjithë ministrat e kabinetit kanë hyrë në ambientet e vileve qeveritare në Vlorë për të zhvilluar mbledhjen e parë të qeverisë pas pushimeve. Fokusi i parë i kësaj mbledhje ka qenë bilanci të gjithë ministrave që kanë pothuajse një vit në detyrë në këtë mandat të dytë të Partisë Socialiste në krye të vendit. Të dhënat janë prezantuar duke qenë të krahasuara me objektivat e vendosur që me shpalljen e programit qeverisës në shtator 2017. Po ashtu pjesë analizës kanë qenë dhe çështjet e paraqitura në portalin e bashkëqeverisjes dhe zgjidhjes së problemeve të qytetarëve. Fokusi i dytë i mbledhjes së qeverisë janë piketat për vitin e ardhshëm, një vit që dominohet nga sfida e hapjes së negociatave për anëtarësim, por jo pa rëndësi do të ketë dhe betejë zgjedhore për bashkitë në qershorin e 2019-s. Ajo që ende mbetet në pikpyetje është nëse kjo analizë do të pasohet apo jo nga ndryshimet në kabinetin qeverisës. Gjatë javëve të fundit më shumë për ndryshimet në qeveri është folur në media, ndërkohë që vetë kryeministri Edi Rama ende nuk e ka bërë të qartë nëse do të vendosë apo jo të bëjë lëvizje në kabinet. Nga ana tjetër, gjatë ditëve të para të shtatorit, Partia Socialiste do të mbledhë asamblen kombëtare, një moment kur pritet të qartësohet qasja e liderit e mazhorancës Rama në raport me ministrat, por edhe në lidhje me punën që do të nisë për zgjedhjet lokale. Opozita i kërkoi sot prokurorisë të nisë hetimet për lidhjet e Taulant Ballës me Edmond Bego, nishantarin e bandës së Lushnjës. Sipas PD-s, kompania e Begos ka fituar 14 milion euro nga buxheti i shtetit në shkelje të ligjit dhe me ndihmën e Ballës. Partia Demokratike ka mëshuar sot argumentit ligjor për të mbështetur akuzën se Edmond Bego ka përfituar para publike vetëm fal mbështetjes nga partia në pushtet. Ish-ministri i drejtësisë nga Spend Party ka vënë në dukje se ligji për prokurimin publik skualifikon nga gara çdo ofertues të dënuar me vendim gjyqësor të formës së prerë për pjesëmarrje në organizatë kriminale, siç është rasti i Edmond Begos. Ligji për prokurimet publike parashikon qartë se organet shtetërore duhet të përjashtojnë nga një procedurë prokurimi çdo ofertues kur ka të dhëna se ka qenë i dënuar me vendim gjyqësor të formës prerë për pjesëmarrje në organizata kriminale. Sipas këtij ligji, është detyra e autoritetit shtetëror kontraktor që të marrë informacionet e nevojshme për integritetin dhe gjendjen personale të një ofertuesi. Ky ligj është në fuqi në Shqipëri që nga viti 2006, por nuk zbatohet për mikun e Taulant Ballës që përfiton miliona euro nga buxheti i shtetit në kundërshtim flagrant me ligjin. Sipas opozitës, përgjatë viteve të fundit Edmond Bego ka përfituar rreth 14 milion euro nga buxheti i shtetit, 10 milion euro nga punimet në rrugën Tiranë-Elbasan, 1 miliard lek për ndërtimin në stacionet Librazhdit e 3 miliard lek në disa punë të tjera publike, kryesisht në Elbasan, që është zona elektorale e kreu të grupit parlamentar socialist Taulant Balla. Pra 14 milion euro nga buxheti i shtetit janë faktet mjaftueshme që prokuroria të nisë kryesisht hetimet për të provuar se kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Taulant Balla, ka bërë rolin e sekserit për shumëfishimin e pasurisë të trafikantit të drogës,
kompanitë të cilit para miqësisë familjare me Tauland Ballon ishin në prag falimenti dhe 2 herë nën sekuestro. Partia Demokratike ka theksuar se organi i akuzës duhet të nisë procedimin pasuror ndaj Edmond Begos e procedimin penal për të hetuar tenderat publik që ai ka fituar, për të zbardhur në këtë mënyrë të gjithë të vërtetën. Për herë të parë Shtetet e Bashkuara të Amerikës bëjnë të qartë se ndryshimi i kufive mes Kosovës dhe Serbisë mund të pranohet. Këshilltari për sigurinë kombëtare në Shtëpinë e Bardhë, John Bolton, deklaroi se Washingtoni nuk e përjashton korrigjimin territorial mes dy vendeve nëse palët arrin një marrëveshje mes tyre. Our policy, the US policy, is that Politika jonë, politika amerikane është që nëse të dyja palët mund të punojnë me njëra tjetrën për të arritur një marrëveshje, ne nuk përjashtojmë korrigjimin e kufirit. Nuk në takon neve, nuk do të jemi pengesë dhe nuk mendoj se dikush në Europë do të qëndrojë në mes. Nëse të dyja palët arrin një marrëveshje të kënaqshme, ne jemi gati të ndihmojmë nga distanca. Ne nuk mendojmë se do të zgjidhim problemin për ata. Ne mendojmë se ata duhet të zgjidhin ato vetë. Çështja e kufive vijon të sjellë përplasje politike në Kosovë. Kryeministri Haradinaj kujtoi sërish presidentit Thaçi se nuk ka mandat për asnjë ndryshim. Ai po ashtu bëri të qartë se në asnjë rast serbët nuk do ta falin Preshevën. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ka folur përsëri për mundësinë e shkëmbimit të territorit me Serbinë dhe rreth korrigjimit të kufive. Haradinaj ka komentuar deklaratat e Hashim Thaçit, duke thënë se nuk e përkrah presidentin për të lëvizur kufit e Kosovës. Nuk përkrahim lëvizjet kufive të Kosovës sotme në dam të territorit sot. Me qef i marrim Preshevën, nëse i shtohet Kosovës, me qef, s'kem asnjë problem, por nuk përkrahim lëvizjet kufive të Kosovës sotme në dam të territorit sotëm. Dialogu me Serbinë s'ka të bëjë me kufi as me territor. Është gabim kjo çështje, kjo do të na sjellë tragjedi. Ai ka përsëritur qëndrimin e tij se presidenti Thaçi nuk ka mandat për lëvizjen e kufive të Kosovës dhe territorit të saj. Për kreun e qeverisë Kosovës, askush nuk ta fal Preshevën dhe zgjidhja për shqiptarët e Luginës është forcimi i Shqipërisë dhe i Kosovës. Po shpallavër kjo që ka folet tash. Çka po mendoni? Po shbesën që Serbia po jap ka Kosovës njohin edhe Preshevën. More. A s'po ta jap njohin, e pse më ta jap njohin edhe Preshevën? Çka më bëu me shqiptarët e Preshevës? Le të forcohet Shqipënia, le të forcohet Kosova, shqiptarët kudo që janë kanë mërnu si zotni. Ndërkohë, të shtunën presidenti Thaçi dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić pritet të përballen në një panel diskutimi në European Forum Alpah. Në këtë panel do të diskutohet për perspektivat e Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Përveç Thaçit dhe Vučić, do të jetë dhe presidenti i Slovenisë dhe komisioneri i Bashkimit Evropian për zgjerimin dhe fqinjësisë së mirë Johannes Hahn. Këtë e ka bërë të ditur vetë presidenti Thaçi në një postim në Twitter. Pres me padurim të diskutoj perspektivat e zgjerimit të BE-s në Forum Alpah, një nga forumet më të rëndësishme të debatit social, politik dhe ekonomik në Europë, ka shkruar Thaçi. Ndërsa në Prishtinë vijon debati për kufit, në Beograd presidenti serb tha se arritja e një marrëveshje me Kosovën është ende larg. Aleksandar Vučić i quajti normale dhe vizitat e liderëve politik të Preshevës në Tiranë. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë se Kosova dhe Serbia nuk janë fare afër arritjes së marrëveshjes. Është shumë vështirë të arrijmë çfarëdo marrëveshje. Nuk jemi afër, nuk ka marrëveshje. Nuk jemi afër zgjidhjes, jemi mjaft larg kësaj. Por nëse arrijmë një marrëveshje të tillë, unë do t'i informoj qytetarët. I pyetur nga gazetarët nëse përfaqësuesi shqiptar nga komuna Bujanoc, Preshev dhe Medveq do të shkojnë sërish në Tiranë për bisedime, Vučić tha se nuk ka frikë nga takime të tilla. Sipas tij, dëshira për diskutime me Tiranën zyrtare nuk është diçka e re. Le t'i presim rezultatet dhe kështu mund të shohim se kush ka fituar e kush ka humbur. Në marrëveshjen eventuale me shqiptarët duhet ta dimë që të gjithë do të humbin nga pak. Gjykata e Fierit ka lënë në arrest me burg 31 vjeçarin Edmond Aslani, dyshuar si shkaktari i aksidentit të rënd në Fier, ku mbi jetën 27 vjeçaria Majlinda Troka, e cila ishte shtatzën. Edmond Aslani u arrestua menjëherë pas ngjarjes tragjike. Makina e tij ishte më pak e dëmtuara pas përplasjes, edhe në fillim u mendua se shkak i përplasjes tragjike ishte parakalimi i gabuar i mjetit ku ndodhej viktima. Por pas dëshmisë së personave të tjerë, u mësua se ishte pikërisht Aslani, ai që kishte tentuar
përcaktohet një parakalim që detyroi mjetin tjetër të aksidentoi. Ngjarjen e ndodhur në aksin Fier-Vlorë pranë vendit të quajtur Liçeni u përfshin 3 automjete dhe veç grua shtatzën që humbi jetën u plagosën edhe 4 persona, mes tyre dhe një fëmijë. Një çift italianësh që po udhëtonin me motor në Sarand u përplasën me një makinë pranë kanalit të Shukës, përpasoj gruaja humbi jetën menjëherë, ndërsa bashkëshorti i saj u plagos rënd. Një aksident i rënd ndodhi paraditën e së premtes në aksin rrugor Sarand-Butrint. Ngjarja ndodhi në afërsitë kanalit të Shukës, ku një automjet dhe një motor u përplasën me njëri tjetrin e përpasoi një person gjeti vdekjen. Automjeti tip Ford u përplas me motorin Piaggio në të cilin udhëtonin dy shtetas italian. Përpasoi pasagjeria shtetësja italiane me inicialet MS 64 vjeçe, gjeti vdekjen e menjëhershme si pasojë e goditjes fatale. Edhe drejtuesi i motorit shtetasi italian ndodhet në gjendje të rëndë në spitalin e Sarandës. Viktima dhe i dëmtuari jetonin në Gjenova të Italisë. Nuk dihet ende sepse ka ndodhur aksidenti dhe kush ka qenë fajtori, por dyshohet se përplasja ndodhi për shkak të shkeljes së rregullave të qarkullimit rrugor. Vetëm pak ditë më parë, Instituti Statistikave publikoi të dhënat për aksidentet nga janari deri në korrik, ku rezultonte se 116 persona kishin humbur jetën. Ndonse shifrat tregojnë një ulje në raport me një vit më parë, sërish ato janë në nivele alarmante. Policia rrugore e Korçës ka vazhduar kontrollet për të shmangur aksidentet në mbyllje të sezonit turistik. Gjatë muajit gusht janë vendosur 2300 gjoba, si dhe janë arrestuar 15 shofer, nga të cilët 9 për drejtim mjeti në gjendje të dehur dhe 6 të tjerë për shkak se nuk ishin pajisur me patent. Ndërkohë 530 gjoba u vendosën për përdorim celulari gjatë drejtimit të mjetit. Ajo që bie në sy është numri i vogël i penaliteteve për tejkarim të shpejtësisë së lejuar, pasi në 23 ditët e gushtit janë vendosur vetëm 5 gjoba. Policia ka hequr në total 53 leje drejtimi, ndërkohë që bëhet e ditur se monitorimi i rrugëve me masat përforcuara do të vazhdojë me qëllim parandalimin e aksidenteve. Do të jetë një betejë vazhdueshme, ajo e autoritetit të mbikëqyrjes financiare me kompanitë e sigurimit që nuk kompensojnë në kohë qytetarët. Ky autoritet i bën thirrje Byros Shqiptare të Sigurimit të ekzekutojë kompensimet për të gjitha ato raste që janë me vendim të formës së prerë të gjykatës. Nga ana tjetër, AMF bën thirrje dhe qytetarëve që në rast se nuk e gjejnë këtë drejtë te Byroja e Sigurimit të drejtohen dhe te autoriteti me qëllim adresimin e problemit. Pranë AMF-s është ngritur një zyrë për mbrojtjen e konsumatorit, e cila trajton çdo ankesë që këta të fundit kanë me tregun e sigurimeve. Në fillim të vitit 2018 ishin 750 qytetarë që prisnin të merrnin parat nga aksidentet e kryera. Shuma totale arrinte në 1.8 miliardë lekë akumuluar ndër vite. Ndonë se ky është një detyrim i kompanive të sigurimit. Shpërndarja e parave ka ecur me ritme shumë të ulta, duke cënuar në këtë mënyrë dhe të drejtën e qytetarëve. Presidenti Meta ndëron viktimat e regjimit komunist në kampin e Tempelenës. Kreu i shtetit bën apel për pajtim përmes zbulimit të vërtetës dhe kërkimit të faljes. Shtetet e Bashkuara të Amerikës paralajmërojnë Rusinë të mos tentojë të ndërhyjë në zgjedhje, asnjë tolerim nuk do të ketë implikime në vitin 2018. Korrupsion, rishfet, abuzim, shkelje e ligjit, vjedhje, padrejtësi, dhunë. Të gjitha mund t'i denoncosh në adresën veting@vizionplus.tv, si dhe numrin e telefonit 00355 69 70 79 999. Vizion Plus do të shqyrtoj çdo rast, jo thjesht për ta publikuar atë, por edhe për tretuar më shumë për shkeljet e raportuara. Dërgoni denoncimin tuaj me tekst, foto e video. Çdo dëshmi do të ketë përgjigje. Vizion Plus garanton privatësinë dhe anonimatin kur ai kërkohet. Vetingu nis nga ti. Presidenti Meta ishte në Tepelen ku mori pjesë në ceremoninë e nderimit të viktimave të kampit të internimit gjatë regjimit komunist. Ai bëri apel për pajtim, por vetëm duke nxjerrë në dritë të vërtetën dhe duke kërkuar falje. Nga Tepelena ku mori pjesë në nderimin e viktimave të kampit Famkeq, në ditën europiane të përkujtimit të viktimave të sistemit totalitar, presidenti Ilir Meta bëri apel për drejtësi për viktimat e regjimit komunist në Shqipëri. Keq interpretimi i historisë mund të nxjisë urrëtie dhe racizëm, ndërkohë që pajtimi mund të arrihet vetëm përmes nxjerrjes në dritë të së vërtetës, nëpërmjet transparencës së fakteve dhe ngjarjeve të ndodhura në këto kampe vdekje.
Pajtimi gjithashtu mund të arrihet duke kërkuar të falur, duke pranuar përgjegjësitë, duke shprehur respekt për gjithë viktimat e regjimit totalitar dhe duke respektuar ata që luftuan kundër tiranisë dhe shtypjes. Drejtësia për viktimat e regjimit komunist dhe totalitarisë është thelbësore. Kërkimi i së vërtetës, hapja e arkivave, procedurat e lustracionit, rehabilitimi, integrimi dhe dëmshpërblimi i tyre janë disa nga mënyrat për të shprehur atyre dhe familjarëve të tyre mirëkuptimin, simpatinë dhe njohjen e vuajtjeve të tyre. Gjatë këtij aktiviteti, kreu i shtetit dekoroi me titullin për merita të veçanta 4 nga heronjt, siç i cilësoi ai që dëshmojnë makabritetin e atij regjimi dhe dhunën e torturën që është ushtruar në kampin e Tepelenës. Policia e Korçës gjeti të pajet trupin e një 56 vjeçari, ndërsa dyshon se bëhet fjalë për një vrasje. Nga hetimet e para rezulton se viktima ka shenja dhune në trup dhe në fytyrë. Një 56 vjeçar është gjetur i pajet në banesën e tij në qytetin e Korçës. Viktima është Novruz Fishi, në trupin e të cilit dhe në pjesën e fytyrës policia ka konstatuar shenja dhune. 56 vjeçari, i cili jetonte vetëm, dyshohet se ka patur një grindje me persona të tjerë një ditë më parë e më pas është vrarë. Shkak për këtë konflikt është bërë mbledhja e kanaçeve për materiale të riciklueshme. Ndërkohë që rrethanat e ngjarjes mbeten ende të paqarta, familjarët e viktimës thonë se 56 vjeçari Novruz Fishi është konfliktuar me Emiliano Nafizin, person ky me precedent penal. Kishim bërë aty përpara debate për punë e kapaçkave, sa mos i lini këtu sasët me kapaçka se bie e erë, tha. I kishte thënë invëlla, i kishte thënë që mos i lini këtu sasët me kapaçka. Edhe ishin sharë, ishin goditur, ata pasaj kishte parë skenën vëllaj natën, nuk e di tash, der këtu që unë tash në mëngjes më lajmëruan. Edhe i kishin thënë që aj se na vdiqi vëllaj. Brenda në shtëpi se i kishin vajtur, e kishin goditur rendu. Dje më orën 4, ishin zënë këtuja. Ishin ngrindur, kishin bërë debate. Edhe i kishin thënë që ky do ta ketë vdekje nga mua dhe ja vdiq. Ngjarja ka ndodhur në lagjen 6 të qytetit të Korçës. Për të zbuluar shkaqjet e ndarjes nga jeta të 56 vjeçarit, pritet ekspertiza e mjekëve nga Tirana. Instituti i Sigurimeve Shoqërore u bën apel emigrantëve që të mos neglizhojnë pensionin minimal, ata mund të paraqiten në çdo dek për të plotësuar kontributet për të qenë të sigurt në pleqëri. Në kulmin e sezonit veror, ku qindra shqiptarë kthehen në vendlindje, Instituti i Sigurimeve Shoqërore i bën apel emigrantëve që të kryejnë sigurimin vullnetar me qëllim plotësimin e viteve të punës për efekt pensioni. Çdo kush që është interesuar duhet paraqitet në zyrat rajonale të ISSH-s dhe sigurimi minimal nis me 5.184 lek në muaj. Sipas institutit, janë të shumtë ata emigrantë që nuk kanë plotësuar minimalisht 15 vite punë që të përfitojnë pension, i cili edhe pse minimal, një ditë do të jetë i nevojshëm. Që të marrësh një pension, sipas ligjit shqiptar, tash duhet të kesh plotësuar moshën dhe vjetërsinë në punë, që minimalisht duhet jetë jo më pak se 15 vjet, si për burrat, si për gratë. Atëherë, së pari të gjithë emigrantët që mendojnë se nuk i kanë 15 vite, dhe mund të ketë, sepse kanë ikur që nga vitin 91, 92 dhe mund të ketë, sidomos gratë të kësaj kategorie, atëherë ata me njëherë duhet të vinë të bëjnë sigurimin vullnetar që të arrijnë të kalojnë 15 vite pune. Në të kundërt atyre u humbasin dhe vitet e tjera. Por paralelisht me këtë fakt, zyrtarët e ISSH-s i kujtojnë familjeve, fëmijët e të cilëve përfitojnë pension për ndarjen nga jeta të njërit prej prindërve që të risjellin vërtetimin që fëmijët vijojnë studimet. Ky vërtetim rifreskohet çdo vit në muajin shtator, me qëllim që ata që janë ende student të përfitojnë pensionin. Është e nevojshme dhe e detyrueshme që sipas ligjit në çdo muaj shtator këta persona duhet paraqisin në sigurimin shoqëror një vërtetim që vazhdojnë studimet. Sepse nëse ata nuk vazhdojnë studimet, dhe sidomos kur kanë kaluar moshën 18 vjeç, atëherë pensioni i tyre ndërpritet. Prandaj, ajo që unë po ju drejtoj këtyre njerëzve është që të marrin vërtetimet në shkolla, natyrisht mbas regjistrimit, dhe të paraqitin këto vërtetime në zyrat e pritjes së sigurimeve shoqërore me qëllim që pensioni të vazhdojë të paguhet edhe në muajt e ardhshëm. Në total janë rreth 70.000 persona që përfitojnë pension familjar, por 35.000 prej tyre duhet të rifreskojnë vërtetimin deri në përfundim të ciklit shkollor.
Zjarri rënë një ditë më parë në Seman të Fierit nuk është shuar plotësisht. Ministria e Mbrojtjes ka bërë të ditur se drejt kësaj zone janë nisur 40 efektiv të forcave të armatosura, të cilët do të punojnë për shuarjen e flankëve. Kërkesa për shuarjen nga forcat e armatosura është bërë nga prefekti i qarkut të Fierit dhe nga qendra kombëtare e emergjencave civile. Dhe në djeshme për vendosjen në kontroll të zjarrit u angazhuan forcat zjarfikse dhe ato të policisë së Fierit, si dhe një helikopter i ushtrisë. Një tjetër investim në infrastrukturë po finalizohet në 104 në Tiranë. Kryebashkiaku Velia i pa nga afër punimet pranë bregut të Lumit, duke thënë se me këto ndërhyrje vlera e pronave në zonë do të rritet ndjeshëm. Bashkia e Tiranës është duke përfunduar punimet për rikualifikimin urban të zonës për rreth rrugës Njazi Meka në njësinë numër 4 në kryeqytet. Erion Veliaj, gjatë inspektimit të punimeve, tha se tashmë realiteti në këtë lagje ka ndryshuar. Megjithëse është një vap e jashtëzakonshme, jashtëzakonshme është dhe mundi atyre që po punojnë për të sjellë Tiranën të erëzi përpara se njerëzit kthehen nga pushimet. Jemi sërish në 104, një njësi e cila për faktin që ishte pjesë e bregut Lumit, për faktin që kishte shumë zona informale, konsiderohej një llaf i pisët në Tiranë. Sot e kemi ndryshuar këtë realitet. Bregu Lumit jo vetëm është sinonim i shkollave të reja, kopsheve të reja, qerdheve, po i shumë prej bloqeve që po transformohen. Edhe mesazhi që duam t'japim nuk ka rëndësi nëse je Kuksian apo nëse je Sarandion, nëse je Dibran apo nëse je Përmetar. Kush jeton në Tiranë do trajtohet si kryeqytetas. Kryebashkiaku Veliaj shtoi se përmirësimi i infrastrukturës në këtë lagje është një premtim i mbajtur, duke shtuar se ka ende punë për t'u bërë. Hajde më vjen mirë sot që një lagje, e cila ka banor që në 30 vitet e fundit kanë ardhur për të kërkuar një jetë më të mirë në Tiranë, sot realisht kanë marrë jetën që kanë kërkuar. Pra, duke vënë këtë infrastrukturë, me rrugët, me trotuaret për fëmijët, me ndriçimin, me ujësiellësin dhe me gjithë kanalizimet, kemi sjellë realisht të njëjtin standard tek bregu Lumit, që është dhe në lagjet e tjera të Tiranës. Sigurisht që ka ende shumë punë për të bërë, sot kemi prekur 5 bloqe masive, 32 rrugë, ka plot të tjera për të bërë, po më vjen mirë që e kemi mbajtur këtë premtim ende pa mbaruar mandatin në bashki. Investimi në 104 shtrihet në një sipërfaqe prej 58 hektarësh dhe prek 35 segmente rrugore dhe sheshe, që së shpejti do të rehabilitohen. Autoriteti kombëtar i ushqimit ka mbyllur një tjetër subjekt në Elbasan, i cili tregtonte mish me vulë të falsifikuar. AUKUP ka bllokuar një sasi mishi prej 71 kilogramësh dhe ka gjobitur me 200.000 lekë pronarin e këtij subjekti. Pronari i dyqanit sipas AUKUP-s është denoncuar edhe në organe të ligjzbatuese për veprën penale të falsifikimit dhe tregtimit të produkteve ushqimore të rrezikshme. Autoriteti u bën thirrje të gjithë qytetarëve që të denoncojnë çdo rast abuzimi me sigurinë ushqimore. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kërkojnë Rusisë të mos tentojë ndërhyrje në zgjedhjet e mes mandatit në vitin 2018. Këshilltari i sigurisë të presidentit Trump bisedoi për 5 orë me homologun rus, duke bërë të qartë se SBA nuk do të bëjnë asnjë tolerim. Këshilltari i sigurisë kombëtare të presidentit Trump, John Bolton, ka deklaruar gjatë një konference para gazetarëve se e ka paralajmëruar Moskun që të mos ndërhyjë në zgjedhjet amerikane të mesmandatit. Deklarata e tij vjen pas takimit në Gjenevë me homologun rus Nikolai Patrushev. Bisedimet mes tyre zgjatën më shumë se 5 orë. E bëra të qartë se ne nuk do tolerojmë një ndërhyrje në zgjedhje gjatë vitit 2018 dhe se jemi gati të ndërmarrim hapat e nevojshëm për ta parandaluar këtë. Shtetet e Bashkuara kanë vendosur sanksione ekonomike kundër Rusisë lidhur me ndërhyrjen e saj në zgjedhjet presidenciale të 2016-s. Këshilltari i presidentit amerikan theksoi se pikërisht çështja e implikimit rus në zgjedhje kishte bërë që të dy palët të mos ishin në gjendje të lëshonin një deklaratë të përbashkët përfundimtare. Bolton tha se gjatë takimit me këshilltarin e sigurisë së presidentit Putin kishte ngritur gjithashtu edhe çështjen e shtrëngimit të sanksioneve ekonomike kundër Iranit. Kryeministri Rama mbledh ministrat në Vlorë dhe bën bilancin e punës së 300 ditëve të para, diskutohen edhe objektivat për vitin e dytë të mandatit qeverisës. Opozita i kërkon prokurorisë hetojë lidhjet e Tauland Ballës me biznesmenin Edmond Bego, 14 milion euro nga buxheti u fituan në shkelje të ligjit. Haradina i kujtojnë Thaçit se nuk ka mandat për të ndryshuar kufit dhe se Preshevën nuk ta fal askush. Vučić në Beograd deklaron se marrëveshja është larg.
Tjetër aksident tragjik të radhë në Saran, një qift bashkëshortësh italian që lëviznin me motor përplasen me makinë, vdes gruaja, burri plagosat të rëndë. Instituti i Sigurimeve Shoqërore u kërkon emigrantëve të mos neglizhojnë kontributet për pensionin minimal, pagesat mujore janë të përballueshme për të gjithë. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë do takojmë në edicionin qendror të lajmeve, deri atëherë shikim të këndshëm të programeve në vazhdim. Mirupafshim.